Si ka qenë nisja juaj në futboll? Kush ka qenë trajneri I parë që e ka pikasur Devi Mukën për talentin? Në havat e para. Faktikisht ne kemi qenë po themi gone me kur kam qenë në klasë sportive. Dhe kemi qenë një brez, datë linja 76, Elvis Kella, Florian Myrte, shumë Geri Qi, futbolista që kemi qenë në një shkollë që quhej Ismail Qemali dhe ka qenë shkollë futbolit. Aty pastaj kanë qenë shumë trajnera në fakt që më kam pikasu, po unë do veçaja më shumë Mondlić. A I ka qenë do me thënë si njeriu që kishte atë syrin për talente, dhe jo vetëm për mua, po për shumë lojtarë tjerë që vërtet bën një farë karriere. Kapiten I Tiranës së Ardhë, si ishte të menaxhuje gjithë lojtarët më të mirë që mblidhte te Tirana aso kohë? Jo, Devi, ishte dhe lehtë, po dhe vështirë. Normal. Por kishim një gjë të përbashkët që të gjithë, ne kishim një farë dashurie për fanellën, themi atë që është. E kuptova dhe kisha shumë të thjeshtë, domethënë ti kishim shumë të thjeshtë atë të zgjidhim dhe në një keq kuptim me njëri tjetrin. Po që ka qenë një shumë vërtet ajo që thaj që ka qenë shumë e vështirë, po që ka qenë dhe një nder I madh për mua në atë kohë. Ti ishe kapiteni I skuadrës kur themi 6-7 lojtarë ishin në akoma në ekip kombëtar. Bënim një lojë gjithmonë në 7-7, një kuadrat, po themi që mos të them që kemi pas dhe një vit të tërë, po themi kur ka qenë Agustin Kola trajner, ne nuk bënim asë lojë stërvitje tjetër, përveç se bënim një kuadrat dhe bënim një lojë për 7-7. Aty plasë të shkelmi. Plasë të grushti, plasë të ngëtë ditë qatë bëri. Edhe normalisht kjo reflektoj edhe të shtunë. Ishte, dhe më thënë, kishin e një gjithë miqë, këtu me një tjetë I mbëshim dhe armiqë, pa atje kur futeshin një mëdhjetë, kishin një qëllim të përbashkët dhe ishim komplet gjithë tjetër, ishim si blese. Ndo, zdo, trajnerit I duhej vetëm të rinë në bankina atë ko, sepse fitorët vinin, në fakt. Më tregoj një sekret, keni bërë një plan një lojtarët të pengonin ndonjë trajner në punën e tij apo s'po shkoj deri aty sa të them që të largonin ndonjë trajner. Shiko, këto ka ndodhur në çdo klub botës. Ta kanë një sira ka pas pa fund. Por që kemi marrë vendime si lojtar, kjo nuk ka ndodhur. Të merrim ne vendime si lojtar kjo nuk ka ndodhur. Në periudhën që kam luajtur unë vetëm kampion kemi dalë, nuk kemi dalë kur për trofe. Kështu që është kot kjo ta diskutosh tani edhe. Kush është lojtari më I mirë me cilin ke luajtur te Tirana? Do ma veçosh një emër, e di që Tirana e brezit të art ka pasur pa fund nga porta në sulm, por... Tani si, lojtar ofensiv që jam qenë, që afse më pyrëtë me kë... Okej, okay, sulmua si po themi. Indrit Fortuzi. Një pari që? Po, po. Do me thënë jo... Indrit I kishe shumë gjirat mirë, në fakt. Plus ka qenë dhe pak mi matë se unë edhe... Gjetë një farë gjuhe aty para portës bashkë. Edhe anë në lidhë dhe pak më shumë. Qofë se the, qofë se më bërë përti që me kam shkuar më në lojë. Në fush. Pasaj, në shoqëri, kam pas shoqëri me në gjithë. Po në fush, faktikisht gjuhën me atë, po të do përmëndja dhe Amdi Sali. Dhe me Amdi Sali, në kam pas I mardhënje, do me thëmë, e gjinë mirë tjetër e me së më bidurë. Në një karrierë me shumë trofe, kush është momenti më I bukur I Devi Mukës në karrierën e tij si futbollist? Po, janë dy, që I pari dhe I fundi, thevi. I pari ishte sepse unë ishte ere pari me president Lutfi Nurin, në 89, që morëm dhe kupë dhe kampionate dhe atë vit, themi që unë, jo vetë, që isha u bëra futbolist, farë, ndoli një falemi. Atë mbaj mund se ishte I pari, po dhe të fundit e mbaj mund sepse kemi vojtu shumë atë vit, E kemi marrë me 2 pikë fund me shkodrën edhe ka qenë një kampionat që ne kemi pas ekip shumë të mirë. Dhe kam vuajt lush sepse dhe dëmtimi që kisha atë vit ishte një dëmtim jashtë dhe kështë I rëndë dhe nuk me linte dhe vëndhe që tunë të luaj andeshe për ndeshe. Kam pas një problem me gjurin edhe ishte I kampionat I fundit kështë thonë me gjak. Ka një peng Devi Muka në karierën e ti? Po që s'luaj tani Itali. Ky është pengu. Ka pas ofertë të tërë nga ofertë. Gati, por që... Ki pati I probleme me ligjin e ekstra komunitarve atë vitë.
që nuk lejeshin shumë se tre, sepse kombare italis kishe shumë probleme në atë kohë me... nga që kombinati italian ishe shumë I dyndur me të huve edhe. Kjo ishte fati keq fakt edhe. Më kam betë pak penga jo... sepse ishin vërtet klubet italis që më kam kërkuar, nuk është shkohëm kishin rrëth 2 vjetë që më shikonin në Kroacinë, në ndishtin. Kjo dhe më në I peng vjetër. Nuk ditë ka. Skuadra më konkrete me cilën e qenë pranë, sepse the vetëm në Itali, po e shmange emrin e skuadrës? Faktikisht asë se shkam shmange, se dhe kanë qenë gazeta interviste. Pikërish, pa taj pjesë. Gazeta të shpim. Dhe sot, ka qenë Milani. Në atë ko. Qenë ekipi Milani, në atë ko. Kur kam shkuar. Por, thash, ne janë në priti rreth 3 muaj. Jam servizur pastaj të ekipi Komo si më gjonë bërgjë. Rreth 4 muaj kam qenë vilen fazë përgatitore në Val d'Aosta në Itali. Që... Me në pritje të që mos ndryshon të regu, se po flite I dhe me thënë... Që mund kishtë një ndryshim. Shqipi italian fliste që mund kishtë ndryshim. Dhe kjo fakti që nuk ndryshua pasaj nuk... Ajo ka qenë një. Edhe ekipi e qenë vilen. Çfar ndodhi me historinë e Milanit, le të themi? Si ishte momenti I parë që morë ftesën, mbërritja në Milanello, na tregon diçka më shumë? Vajtja e Milanit ka qenë diçka që mua më ka komunikuar në fakt në telefon Elier Aça, menaxheri I njohur I gjithë shqiptarëve në atë top. Ma ka bërë të më ka lajmëruar në telefon që unë duhet të shkoja në Itali. Po se kush ishte klubi, se qëfar, se si, se qysh e tek nuk më dha shumë spjegime. Ne faktikisht atë vit, ne vinim nga një Vartex, atë vit ku kam luajtur unë, vinim nga një ndeshje, nga dy ndeshje me Brombin, me Suedis dhe me Aston Villa që u kualifikuam tur dyt në kupën UEFA dhe unë kam luajtur, themi kam qenë, ajo ka qenë në kulmi karierës tine dhe mi mana fizike, I pjekë, kur ishte I moshë që unë... Dhe faktikisht kam pas shumë oferta dhe në Austrina atë kohë. Sidomos në kazinu e Salzburgu që ka qenë atë kohë që mua më kërkon dhe vitë për vitë. Dhe këto ndeshjet mira që zhvillova, themi këto kupat e UEFA-s, ndeshjet në Aston Villa, për shumë jam cilësuar me 5 sy nga gazetat... Vlerësi maksimal. Vlerësi, po, marësi maksimal. Nga gazetat angleze. Dhe kur jam këthyr pati I farë bumja, u fërështemi një farë interesimi për mua, jashtë dhe teritoreve të Kroacis. Kështu që... Kuj ka që një moment, nuk majmë në pasaj kohën, sa një muaj më diqka më mrapa, dhe më në ka ndodhur... Fati e orën ishte që kishim pashaport diplomatik. Për shkak të fitores me Greqi. Po. Dhe ne kishim mundësi të lëviznim. Dhe kështu që ka marrë avionin Split, Dhe shkova në Romë, aty ku... Aty pasaj pak I befasuar, sepse I par makine dhe gjej vetën të kompleksi ku bëmbulloj komptare Italisë, La Borghezana, ishte në veqendër të Romës. Aty e dit ishe bëmbulluar Milani, sepse kishte ndeshje me Romë. E prisje që t'ishte Milani, sepse ti dhije vetëm një ofert nga Italia, po? Ja, të thëmë të dhe, ja, unë dhija që do shkoja për disa bisetime asë ofert, asë nuk më thajgje. E kuptaj. Dhe mund të mbani dhe pak fëshehu se mos dilte e si lajmë. Ishte qështi manager, është kësë ishte qështi imi. Dhe, ku shkoja ty, pash pastaj, më kapi një e qeshu, e brënqë me normalishin, sepse e mosh ere dëshirët të ndra. Ka I futbolist, ato janë ndrat më të mëdha, e kuptonë, dhe... Në basi, në atë ko, Milani po ishtin një gjithëm gjatë kohës e drekës që po mbaronin drekën, u shkëputëm në një ambjente hotelit me menagerat, dhe aty kam dekuar dhe Ancelotin që... Më I farë ka përgëzuar të mëzën përndeshjet, ose për ato që kishte bërë, që kisha bërë, kishte parë disa video të mi antë. Kujton komentet e ti për Mukën? Po, një koment I ti ka dhe në ajë pjedi kalti. Kjo ka që një komentet në të bile shkruetur në një gazet italiane kjo. Ajë pjedi kalti. Kështu që këmët e ngrota, I thërinë. Ka këmë të nëzeta. Ngrota. Gjise si, kjo ka që një në komentet. Dhe folëm, po ishtin qështimana, dhe më bishtë, unë isha thjesht figurë,
nuk kisha më pun, pasaj ishtin që ishte managerat i do flisni. Kemi konsumuar një mua bët rrët gjusë mëre, 30 minuta. Pasaj të pasaj se nga më qenë në Milanella. U prezentove me skuadrën, u stërvite me skuadrën? Unë kam stërvite me skuadrën e të dytën, me skuadrën tjetër, që ka qenë. Jo, me këta, ata ishin, nuk ka pas, se kishtë ndeshe, nuk e di se si ishin me grumë, nuk e di dhe nuk kanë qenë. Ne këthjesht kemi bëtë dy ditë stërvite, jo të në parë. Bile kam qenë me gjithë një shokë tjetër, që e Milanovic, ka qenë dhe i shoku im kroatë, bile që kemi luetë bashkë për teksin. Pas taj, ishte i problem që ishte në pritje ligji ekstrakomunitarve, që ishte i problem shumë i madh në të kohë. Milani në atë kohë ka pasur dhe 47 lojtarë të federuar. Dhe me shpresën që mos largoj në janë këta që të afroshim ne si 2-3 rinjë edhe me moshë dhe... Por që nuk ndodhi... Morët premtim në momentin kër shkuat të koma që po themi do tjetë thjesht për ju... Okay. Ta firmoz dhe kontratë, dhe me thëmë. Të komu në shkova të mamë me kontratë. Bëm dhe kontratën dhe thjesht ishim në pritje të... Ndryshimit e ligjit. Ndryshimit e ligjit. Dhe kontratë kishte i klauza që posë ndryshoj ligjit. Nuk bëhe. Pastaj, ndodhi ajo që ndodhi që nuk u realizua dhe jam këthyre në Tiranë. Pastaj, ka qenë president El Sajeti, më dha një ofertë goxha të majme për kohën. Edhe të them drejtën nuk u ndjeva shumë mirë, isha i periudhë që e vuajta pak, sepse nuk ishte gjë e vogël. Po gjithsesi pikërisht ajo periudha që të thashë kam vuajtur pak kur ka qenë profesor trajner Fatmir Frashi, nuk po gjeja dot vetëm. Kampionat shqiptar pastaj mbas 3-4 muajsh çdo gjë ajo. Çfarë më shohonte te Tirana pastaj? Çfarë më shohonte? Asgjë, luaj futboll edhe kaq. Nuk kisha unë bile në atë kohë, para se të firmose me Tiranë, në mund më kërkon të ajduku Splitit. Më thënë, menageri Elvira Aqa më mërë telefon për ditë që të firmose me ajduku. Unë kërë ati kështë ndarë mëndje që nuk dëshkoja më. Dhe ngeca, dhe më kërë i thonë, ndëja këtu isha pas edhe një mosh 25-26 vjeqë. Nuk kërëvizja do të më përse, ishte e kësha e pata shumë dhe vështirë. Televizija. Mu ka sot tifoz me Milanin në arena ndërkombëtare, apo? Faktikisht me Milanin kam qenë që i vogël, dhe nuk e di fare që ndodhë të kjo. Jo, është vërtet. Kam qenë dhe pak tifoz me Bayernin, me Gjermanët, pse, do thore, tifoz, nuk mu ta qëjtë dhe të tifoz. Simpatizant, po të. Ne futbolistat nuk... Na që kemi luajtur vetë futbolin, nuk tifo, nuk është për ne, nuk... Unë e shohë futbol, kam qef ti marë futbolit, gjera tjera, i tifoz do, vetëm rezultatin për themi, nuk... Nuk... Gjermanët, Bayernin, sepse më pëlqen karakteri dhe këta... Ka virtytet të zakonshme si klub, që për tregon e sot e kësa i ditë, kështu. Këto janë dy klubet që do... Jam pak, kam qef të fitojnë, të tifozë në punta që vërë dhëtë. Jeni drejtori Akademisë Tiranës, krahas rezultateve me ekipet e moshave, a ka sot Akademia e Tiranës element si Muqi, Qelhaka, Doka, pa i përmendur gjithë tjerët, që janë gati për ekipin e parë dhe mund të katapultohen në arenën europiane? Tirana ka një gjithë që i do lojtarët gati. Prodhosh një lojtarë për Tiranën është pak e vështirë. E kupte. Por talente, këtë vit, kemi lojtarë shumë në mirë. Masë jo si Muqi, por lojtarë të mirë ka atë tjerë sa të duasht. Kamerati është i gjatë, thashtë Tirana ka i këtë problemi që lufton dhe nuk mund të punoj dhëtë. Me thënë dhe të rrisë të rinë dhe të... Dhe të luftoj për titull. Luftoj për dhe shpak e vështirë, të themi të drejtë. Por që ja ka dhe në mundësin dhe unë mendoj që edhe në muaj të vazhdimi, qofë se Tirana do të themi do kryoj një farë shkëputje, do kryoj një farë distancja me pikë. Aty pasaj dhe klubit i bëhet me letë pasaj që t'i aktivizoj këtë atë. Përmëndët Milanin si një ekip që e simotizoni, ndisht një seri në atë shmë ekskluziviteti Oversport? E ndjek, por që jo, gjithmonë. Thash, këtë jam bërë pak tifoz me Gjermanët. Por e ndjek, Milanin kur kam kohë, kur bashkë e ndjek, dhe Milanin sepse kam qenë dhe
Kam qenë tifoz që fëmijë me Milanin. Pavarësisht se pas asaj çao. Çao ndodhi më mbas po. Nuk ka lidhje, domethënë me Milanin ne kam pas qef. Kam pas hidhë biletë Milani Berlusconi të Marko Van Basten, Devi kam pas i bluz mija e Flija me ata të fëmis. Me shdo, si shdo fëmi dhe unë me ëndra edhe. Milani ne dua del kampion, për del dot. Në koment teknik, ke një bashkë moshatar të ndin, Florian Myrtaj. Ke diçka për t'i thënë, apo një koment për t'i bërë komenteve të ti? Florian Myrtaj njerë, se më tha kur i bërë në fundi Itali do mbil të flokët, kur nuk i pas kam bjell. Më tha mua për tres ty, tha edhe kemi lënë që do mbjellin flakon një ditë bashkë. Nëse ke në dorë makinën e kohës, do zgjidhje ta ndroje karrierën tënde dhe ta zhvilloje në këto vite, në këtë Tiranë, apo nuk ja heq vetës atë kënaqësi që ke kaluar? Je, buhë kjo si pyetje. Nuk e kam më në herët e në këtë pozicion. Po, shiko, kënaqësi në futbolli me njësoj. Sot do merë blek më shumë. Kjo është kështë vetëm kështë në ndryshimi. Asë që tjetë. A, po, edhe një tjetë që cilësit e fushave apo se ambientet janë shumë e më të mirë. Edhe vedhe për këtë. Pse unë kam qenë një lojtar që kisha qeft luaja me topin edhe fushat e këshia i kisha shumë problem. Këto janë dy qëra. I ke vojtë shumë. Do me thënë, s'kam me një tjetë.